I nderuar Kryeministër i Republikës së Kosovës dhe kryetar i Lëvizjes tonë, zotri Albin Kurti. Mirë se keni ardhur në Gjilanin tonë e tuajin, që gjithmonë ju pret zemërhapur dhe është këtu për të dëshmuar që Gjilani ecën përpara dhe i prin fitoreve tona sa herë që është e nevojshme. I nderuar kryetar i komunës tonë dhe kryetar i qendrës së Lëvizjes në Gjilan, zotri Alban Hyseni. Të nderuar deputetë të Kuvendit të Kosovës, Arjeta, Arbresh, Labinot, Liza, Shqipe, Bajram dhe Valon. I nderuar zëvendës ministër Shemsi Syla, I nderuar nënkryetar i Qendrës së Lëvizjes në Gjilan, Luan Aliu, I nderuar kryetar i Kamenicës, Kadri Rahimaj, I nderuar kryetar i Shtimës, Qemajl Aliu, I nderuar kryetar i Qendrës së Lëvizjes në Artanë, Abdyl Gashi, I nderuar kryetar i BNA-s, Komandant Isa Agushi. Të nderuar drejtor komunal, asambleist, aktivist e shumë të dashur qytetarë. Është kënaqësi e veçantë të jemi sot bashkë në këtë tubim të rëndësishëm të fushatës tonë zgjedhore për balotazhin e 9 nëntorit. Kemi kaluar një rrugë të gjatë, kemi trokitur në çdo derë, kemi dëgjuar çdo qytetar, kemi parë nga afër ndryshimin që ka nisur në Gjilan dhe sot jemi këtu për ta çuar atë deri në fund. Na ndajnë vetëm 3 ditë nga dita e zgjedhjeve, kur qytetarët dëshmojnë edhe një herë, edhe më fuqishëm me votën e tyre me 9 nëntor, se në Gjilan ecim përpara bashkë për secilin dhe për të gjithë. Në Gjilanin e Vetëvendosjes, sot kemi të pranishëm Kryeministrin Albin Kurti. Kam nderin dhe kënaqësinë ta ftoj para jush kryetarin e Lëvizjes Vetëvendosje dhe Kryeministrin e Republikës së Kosovës, Albin Kurti. Të dashur qytetarë të Gjilanit, të nderuara familje të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Të nderuar ish-të burgosur politikë, veprimtarë të çështjes kombëtare të të gjitha epokave, edhe të rezistencës paqësore, edhe asaj të armatosur, Të dashur aktivistë, Të nderuar kolegë nga Qeveria e Republikës e nga Kuvendi i Kosovës, Motra e vëllezër, Është kënaqësi që jemi sonte bashkë. Kur na ndajnë vetëm 61 orë deri te hapja e vendvotimeve të dielën e 9 nëntorit, pra nuk duhet t'i numërojmë ditët, po duhet t'i numërojmë orët, edhe atë jo vetëm orët e ditës, po edhe orët e natës derisa ta bëjmë Alban Hysenin kryetar të Gjilanit, ashtu siç ka qenë në këto 4 vjet të qeverisjes së mbarë e të mirë. Në nivelin qendror, ajo çfarë kemi bërë ne është pikësëpari rritje e ekonomisë nëpërmjet ndaljes së korrupsionit dhe politikave e investimeve të mençura. Kësisoj, buxhetin e shtetit që e kemi gjetur në vitin 2021 nga qeveria paraprake 2,4 miliardë euro, në vitin e ardhshëm është 4 miliardë euro. Bruto produkti vendor që e kemi gjetur 7 miliardë euro, në vitin e ardhshëm është 12 miliardë euro. Për çdo vit ekonomisë së Kosovës ia kemi shtuar nga 1 miliard euro në këto 5 vjet. Të hyrat buxhetore, të nderuar pjesëmarrës, të planifikuara nga qeveria paraprake për vitin 2021 kanë qenë më pak se 1,9 miliardë euro. Ndërkaq, të hyrat buxhetore të planifikuara për vitin e ardhshëm janë më shumë se 3,6 miliardë euro. Pra, dyfishim në të hyrat buxhetore, pothuajse dyfishim brenda 5 vjetëve. Kjo nuk do të ishte e mundur pa e ndalur e ndaluar korrupsionin. Një qeveri e cila ka qenë e përbërë prej profesionistëve dhe aktivistëve të devotshëm, të ndershëm, patriotë, të shkolluar mirë e të klasës së mesme, na ka sjellë në këtë gjendje, e cila është më e mira në këtë shekull për Republikën e Kosovës. E duke qenë se ky është shekulli më i mirë për Republikën e Kosovës, historikisht këto 4 vjet ishin më të mira që i kanë pasur ndonjëherë qytetarët e vendit tonë. Buxheti për vitin e ardhshëm do të jetë buxhet i cili nga këto 4 miliardë, përafërsisht çerekun, 1 miliard, e ka për investime, shpenzime kapitale. Me këtë rast duhet theksuar që këtë rritje ekonomike të shtetit ne e shpërndajmë në shoqëri. Nga viti i ardhshëm, të gjithë sektorët, të gjithë punëtorët në sektorin publik do ta kenë edhe pagën e 13-të, pra punojnë 12 muaj e i marrin 13 paga. Ndërkaq, në sektorin privat do ta kemi ngritjen e mëtutjeshme të pagës minimale. Ju e dini që pagën minimale e kemi gjetur 130 euro për ata që janë nën 35 vjeç, 170 euro për ata që janë mbi 35 vjeç. Pra, me i pas 34 vjet, paga minimale ka qenë 130 euro para 5 vjetëve, ndërkaq me i pas 36 vjet, paga minimale ka qenë 170 euro, thuajse ti të kesh qejf të plakesh, se të rritet pak paga minimale. Por, ne e kemi bërë të barabartë për të gjithë, sepse pavarësisht moshës, të gjithë punojnë dhe meritojnë. E ngritëm një herë në 264 euro, pastaj në 350 euro, sa është edhe tani, dhe prej 1 janarit paga minimale bëhet 425 euro, ndërkaq prej 1 korrikut të vitit të ardhshëm bëhet 500 euro. Kemi pasur tri herë rritje të pensioneve të moshës, pra pensionit bazik të moshës mbi 65-vjeçare, e kemi gjetur 90 euro, e kemi bërë 100 euro, e kemi bërë 120 euro dhe tash së fundmi 150 euro. për 200.000 përfitues, pa harruar që gjatë këtyre 4 viteve, 5 herë pensionistët e kanë marrë një mbështetje të njëhershme 100 euro, që i bie që praktikisht për 4 vjet 5 herë pensionin e 13-të. Dy herë kemi pasur edhe rritje të shtesave për fëmijë dhe për nënat lehona, nga 20 euro që i kishim shtesat që kurrë s'kanë ekzistuar para qeverisjes sonë të përbashkët, e të cilët ju e keni sjellë në pushtet me mua kryeministër, 20 euro kanë qenë për dy fëmijë, kur familja i ka dy fëmijë, i bie 40 euro në muaj, tash është rrit 50%, një familje që i ka marrë 40 euro, i merr 60 euro, ndërkaq për tre fëmijë mbështetja rritet në 30 euro, jo 20, që me rritjen 50% i bie 45 euro, 45 euro. Konkretisht, një familje me tre fëmijë që i ka marrë 90 euro, tash i merr 135 euro, me katër fëmijë që i ka marrë 120 euro, i merr 180 euro, e me pesë fëmijë që i ka marrë 150 euro, i merr 225 euro. Sa më shumë fëmijë, aq më shumë do t'ju ndihmojë Qeveria e Republikës dhe shteti juaj. Subvencionet edhe grantet janë dhënë pa hile për prodhimin bujqësor edhe kemi garantim të sigurisë ushqimore, pasaportë të fuqishme dhe lëvizje të lirë në zonën Schengen dhe jo vetëm. Ushtria është e përgatitur mirë, e furnizuar siç duhet, gjithnjë e më shumë për ta mbrojtur edhe integritetin territorial, edhe sovranitetin shtetëror, edhe paqen e sigurinë. Dhe kemi ligjshmëri cep më cep vendit tonë, jo për inat të ndokujt, po për hir të të gjithë qytetarëve pa dallim. Pra, të dashur qytetarë të Gjilanit, sa i përket fushëveprimtarive të ministrive, janë dy sosh që kanë marrë mbi 300 milionë euro për armatim edhe municion, edhe për subvencione e grante, pra për mbrojtje e për bujqësi. E nëse shikoni këtë katërvjeçarin tonë të përmbledhur në katër fjalë, pa dashur që të lëmë anash edhe shumë punë të mira që kemi bërë, po ajo që ka qenë dominuese, po e domosdoshme, është kjo përmbledhje. Ushtri dhe veri, nana dhe fëmijë. Kjo është qeverisja. E për nana dhe fëmijë këtu në komunën e Gjilanit, shtesat janë dhënë për afër 3900 lehona dhe afër 19.000 fëmijë, që përmirësojnë edhe mirëqenien e familjeve mbarë. Kemi investuar mbi gjysmë milioni euro në transformimin e qendrës së transfuzionit të gjakut, e cila rrezikonte të mbyllej për shkak të kushteve të papranueshme dhe në rregullimin dhe modernizimin e depos së barnave. Nga motoja klinikë pas klinike, në shëndetësi do të vazhdojmë me atë spital pas spitali. Për spitalin e Gjilanit i kemi ndarë 8 milionë euro investime, me to do të transformojmë repartin e kirurgjisë, gjinekologjisë, emergjencës dhe të intenzivës, do të ndërtojmë një aneks të ri për radiologji me aparatura të reja e bashkëkohore. Spitali i Gjilanit do të jetë qendër spitalore në shërbim të pacientëve nga qyteti i Gjilanit, nga rajoni i Anamoravës, por edhe të shqiptarëve nga Presheva, Medvegja e Bujanovci, si dhe atyre nga Kumanova. Në Gjilan gjithashtu do ta ndërtojmë poliklinikën moderne, specialistike stomatologjike me pajisje të avancuara dhe me staf të specializuar për ngritjen e cilësisë dhe racionalizim të kostos së shërbimeve shëndetësore për qytetarët. E stadiumi i qytetit po merr formë çdo ditë e më shumë, që kur i filluan punimet në muajin maj. Ju faleminderit për durimin dhe mirëkuptimin që keni treguar. Salla e sporteve po rinovohet tërësisht. Dy projekte tjera të qeverisë qendrore që duhet përmendur e nga të cilat përfiton Gjilani janë diga e Firajës. dhe linja hekurudhore e cila e lidh Gjilanin me Prizrenin dhe Ferizajn me Bujanocin. Gjilani e ka pendën e Përlepnicës, e ndërtuar para gjysmë shekulli. Me rritjen e qytetit duhet t'i rrisim edhe rezervat ujore. Diga e Firajës siguron ujë të pijshëm për mbi çerek milioni banorë dhe për ujë për ujitjen e 40 000 hektarëve tokë bujqësore. Ndërkaq, hekurudha do të jetë hekurudhë e tregtisë, e qarkullimit dhe e komunikimit të shqiptarëve dhe të të tjerëve për më shumë zhvillim ekonomik dhe lidhje më të ngushta e të shpejta mes njerëzve. Por, qeveria qendrore ka nevojë për pushtet të mirë lokal. Me mirëqeverisjen e kryetarit Alban Hyseni, Gjilani tashmë ka rënë në binarët e drejtimit dhe kahjes së duhur. Punët e mira do të vazhdojnë, investimet do të rriten. Arsimi dhe shëndetësia kanë qenë fusha me prioritet në mandatin e parë. Sa i përket arsimit, gjashtë çerdhe, tri tashmë janë ndërtuar dhe janë funksionale, njëra në ndërtim e sipër dhe dy nisin këtë vit. Sa i përket shëndetësisë, 2 milionë euro investime në infrastrukturë dhe pajisje moderne për shërbime të reja dhe me orar të zgjatur. E në mandatin e dytë do t'i shtohen edhe projektet infrastrukturore dhe politikat sociale qeverisjes së Alban Hysenit. Sa i përket infrastrukturës, Parku Industrial i Gjilanit do të shërbejë si qendër bashkëpunimi mes komunës, bizneseve dhe investitorëve. Bulevardi i qytetit, investimi më i madh në histori të komunës dhe unaza e jashtme, së bashku edhe me aktivitetet kulturore, sociale e sportive, që do ta bëjnë Gjilanin qendër të fuqishme ekonomike rajonale dhe qendër organizuese e progresit në trekëndëshin Anamoravë-Preshevë-Kumanovë. Ndërkaq, sa u përket politikave sociale, qendër për qëndrim ditor për pensionistë do të kemi, kuzhinë popullore për nxënësit dhe familjet në nevojë, banesa për çiftet e reja përmes programit për banim të përballueshëm dhe social, mbështetje materiale për të gjithë fëmijët e porsalindur, subvencionimi i pagës për gratë të cilat kanë nevojë punësim, bursa studimore për gratë dhe vajzat studente. E Gjilani gjithashtu do ta ketë ngrohtoren e qytetit. Ngrohje me kosto të përballueshme, më e pastër, më e sigurt, çdo shtëpi e familje do ta ndiejë e do ta mirëpresë. Autostrada, qarkorja, hyrjet e daljet s'janë më projekte të largëta, shpronësimet po përmbyllen, punët po ecin përpara, Gjilani po lidhet më shpejt, më drejt me gjithë Kosovën. E ju faleminderit për durimin, por një punë që niset, por jo bash mbarë, është më e vështirë sesa një punë që nuk niset. Problemet që kemi pasur me defekte në planifikime e në shpronësime e kanë bërë më të vështirë punën për neve në aq shumë fusha sesa të mos kishim filluar fare ata para nesh. Mirëpo, jemi marrë me krejt çfarë kemi ditur e mundur me këtë trashëgimi të tyre dhe kjo autostradë po e merr epilogun e vet, sepse edhe aty gjërat kanë hyrë në shtegun e duhur dhe po lëvizim përpara me shpejtësi. E unë jam këtu sonte para jush e midis jush, para së gjithash e mbi të gjitha për Alban Hysenin, i cili është kryetar i punës. Me qeverisjen e tij, Gjilani është kthyer në kantier zhvillimit, në qytet që po ecën përpara me vizion e vendosmëri, siç është Gjilani ynë. Albani ka punuar për çdo qytetar, për çdo lagje, për çdo fshat dhe jo për një rreth të ngushtë të dostave, siç ka qenë dikur. Nga arsimi te shëndetësia, nga infrastruktura te përfshirja sociale, çdo sektor ka ndier dorën e një qeverisje të ndershme e të kujdesshme. Albani është shembulli më i mirë se si duket qeverisja. bashkë me qeverinë qendrore për të mirën e qytetarëve. Alban Hyseni është garancia që zhvillimi i Gjilanit nuk ndalet, por vazhdon edhe më fuqishëm. Gjilani është kryeqytet i lindjes, porta e Kosovës për shqiptarët e Anamoravës, Preshevës e Kumanovës. Është qytet i punës, i guximit, i rezistencës, i kulturës, e do ta bëjmë edhe qytet të zhvillimit e të bashkëpunimit shembull për gjithë të tjerët. Me Alban Hysenin, Gjilani po dëshmon se qeverisja e ndershme dhe efikase është e mundur, se ajo është reale, se jetohet e përjetohet, meqë jep fryte. Shembulli i Gjilanit tregon se si qeverisja e mirë lokale, me mbështetje nga qeveria qendrore, pra prodhon rezultate konkrete, praktike për shoqërinë. Bashkë me qeverinë, bashkë me qytetarët, bashkë për një Gjilan që ecën me ritëm e me dinjitet. Andaj, më datën 9 nëntor, ju lutem votoni paradite, nëse jo në mëngjes herët. Për dy arsye. Arsyeja e parë është se nganjëherë me regjistrimin e popullsisë ka nga pak lëvizje të qendrave të votimit ku duhet të votoni. Nëse nuk e keni verifikuar paraprakisht, mund t'ju thonë që duhet të votoni në një vend tjetër. E nëse keni shkuar të votoni në mëngjes ose paradite, do të mund të shkoni edhe pasdite të votoni aty ku jua kanë ndërruar vendvotimin. E kjo është megjithatë pakica e votuesve. Por ne nuk e dimë nëse ju jeni aty, por ju mund ta dini paraprakisht nëse interesoheni. E nëse nuk interesoheni, gjithsesi është më mirë që të votoni në paraditen e 9 nëntorit, pra në mëngjes. Dhe arsyeja e dytë pse është mirë që të votoni paradite është se ju e dini kulturën tonë shqiptare. Pasdite të vjen ndonjë musafir. Vijnë mysafirët. Pasdite vjen ai musafir, edhe merrni me mend nëse s'keni votu paradite, ju vjen masdite musafiri. Duhet me nejt dikush me musafirin. Edhe nëse shkoni me votu, me lanë musafirin aty, dikush i bjen që s'ka me votu, sepse ka me qëndru me musafirin. Andaj, votoni paradite dhe më besoni që nuk është marre kur t'ju vjen musafiri pasdite me e pyt, a ke votu? Nuk është kurrfarë turpi me e pyt para se me hi mrenda a ke votu. Dhe po ashtu nuk është fare turp që pasi ta keni pyt a ke votu, e ai ju ka thënë, ose ajo ju ka thënë që nuk ka votu, t'i thoni shko voto 105, Lëvizja Vetëvendosje, Alban Hyseni e çaji t'pret këtu, se na në shpi tonë jena s'kena ku me shku. Dhe kur të shkoni në vendvotim, kësaj radhe është edhe më thjesht se më parë. Me 12 tetor kanë qenë dy fletë votime. Njëri ka qenë për Kuvendin Komunal për asambleistat, ndërkaq tjetri ka qenë për kryetarin. Aty keni pas shumë opsione, realisht gjithmonë ka qenë veç një zgjedhje e zgjidhje, por kësaj radhe e keni një fletë votim me dy emra. Emri i parë, 105, Lëvizja Vetëvendosje është Alban Hyseni. Rrjedhimisht, kur shkoni në vendvotim e ta shihni fletë votimin, shikimin lart, drejt, te rreshti i parë. Nuk keni fare pse shikoni te poshtë. Shikimin drejt, te rreshti i parë, aty është numri 105, ai tjetri e ka numrin 100 e fiu, nuk e di, pra 105 është numri i parë, rreshti i parë. Votoni Alban Hysenin dhe në Gjilan në mbrëmje, kur të numërohen votat, e të na vijnë raportet nga komisionerët e vëzhguesit tonë, e marrim vesh të gjithë se përveç se jemi angazhuar bashkë, e kemi votuar masivisht, kemi fituar bashkë, e kemi vazhduar Alban Hysenin për kryetar të Gjilanit dhe le t'ia nis festa që e përgatisin aktivistët tonë të palodhshëm. Faleminderit shumë! E tash e ftoj të vijë para jush kryetari i tanishëm dhe i ardhshëm i Komunës Gjilanit, Alban Hyseni. I nderuar Kryeministër i Republikës së Kosovës, Kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, zotri Albin Kurti, I nderuar zëvendës kryeministër i Republikës së Kosovës, bashkëqytetari joni, zotri Besnik Bislimi, Të nderuara deputete të jashtëzakonshme të Gjilanit, bletë punëtore, aktiviste të palodhshme, Labinot, Arbresh, Liza, Arjeta, Shqipe, të dashur kryetar kolegë nga Kamenica, Kadri Rahimaj dhe nga Komuna e Shtimës, Qemajl Aliu, Të nderuar zëvendës ministra, zotri Shemsi Syla, zëvendës ministër i Mbrojtjes dhe Agon Dobruna, kolegu jonë nga Ministria e Financave, zëvendës ministër. I nderuar sekretar organizativ, motor i Lëvizjes Vetëvendosje, zotri Alim Rama. Nderuar mik i çmuar nga Ferizaj, deputet Valon Ramadani dhe nderuar nënkryetar i Lëvizjes në Gjilan, zotri Luan Aliu. Dhe sigurisht me neve është edhe kryetari i BNA-s, Zotëri Isa Agushi, komandant Isa Agushi. E tash, natyrisht që mua më duhet t'i falenderoj kolegët e mi që më kanë shoqëruar në këtë fushatë zgjedhore, tash po bëhen 3 muaj që mbase dikush mendon se jemi lodhur, po në fakt jemi edhe me më shumë energji se sa në fillim. Bashkë me drejtorët që kemi qeverisur për 4 vite, kandidatët për asamble dhe asambleistët e ardhshëm, aktivistët e palodhur, ata që janë lart e këta që janë në mesin tonë e disa të tjerë mbase që kanë mbetur jashtë. Dhe në fund, por, por besoj që për nga rëndësia, mbase janë më të rëndësishmit, sonte me neve janë edhe familjarët e dëshmorëve, Janë veteranët dhe invalidët e luftës. E të dashur bashkëqytetarë të Gjilanit që jeni sonte bashkë me neve. Lejoni që fillimisht t'ju falemnderoj përzemërsisht për mbështetjen dhe për përkrahjen e juaj në datën 12 tetor, që kulmoi me një rezultat të jashtëzakonshëm, të paparë ndonjëherë në Gjilan, ku megjithatë për ata musafirët që kanë mundur të vijnë mbrëmje, kemi ngelur në 71 vota pa kaluar raundin e parë, por kjo e ka edhe një mësim të jashtëzakonshëm, me ç'rast duhet të kuptojmë pra rëndësinë e pjesëmarrjes në zgjedhje, duhet të kuptojmë që secili prej nesh dhe secili prej atyre që nuk janë mesin tonë sonte, por që kanë të drejtë vote janë prej një rëndësie të jashtëzakonshme për të përcaktuar fatin tonë në 4 vitet e ardhshme. Dhe kjo është njëra prej arsyeve pse falënderimi është i madh dhe i thellë sepse Gjilani ka rritur votën në zgjedhjet lokale në krahasim me vitin 2021 për plot 5000 vota. Dhe kjo është një falënderim i madh dhe një rezultat i jashtëzakonshëm. Ndërkaq kolegët e mi në listën për Kuvendin Komunal që kanë garuar, kanë treguar po ashtu një angazhim të pashoq me ç'rast edhe në garën për Kuvendin Komunal nga pak më shumë se 11.000 votues që kishim në vitin 2021, kemi arritur në mbi 16.000 mbështetës e përkrahës dhe votues të lëvizjes, që po ashtu është një rezultat rekord i paparë ndonjëherë në Gjilan. Por ne nuk jemi krenar vetëm për numrin e votave, nuk jemi krenar vetëm për përqindjen e rezultatit të arritur, shumë më shumë se kjo jemi krenar ballëhapur për dy arsye tjera. Jemi një qeverisje që për 4 vite Gjilanit nuk i ka dhënë asnjë lajm, nuk i ka prodhuar asnjë skandal të vetëm korruptiv, aferë, keqpërdorim të detyrës zyrtare apo diçka të ngjashme. Dhe besojeni që nuk ka qenë e lehtë me një opozitë politike në Gjilan që vazhdimisht ka penguar, që vazhdimisht ka sabotuar dhe ka provuar që të dështojë secilën nismë, secilin projekt mirë që e kemi bërë për komunën tonë. Pra, njëra krenari është kjo, ndërkaq tjetra janë rezultatet e jashtëzakonshme të qeverisjes tonë për 4 vitet e para dhe për mandatin e parë. Kemi arritur që ta nxjerrim komunën nga një situatë e keqe financiare dhe e borxheve, duke paguar plot 12 milion euro borxhe në vetëm 4 vite qeverisje dhe këtu falë edhe ndihmës nga Qeveria e Kosovës. Dhe siç e ka thënë edhe kryeministri para pak ditësh, një deklaratë që dëshirojnë të shtrembrohet e të interpretohet ndryshe, Qeveria e Kosovës është e gatshme që të mbështet secilin kryetar komunit që punon mirë e ndershëm, që i shërben qytetarëve dhe që natyrisht nuk punon për veten, por punon për qytetin e për komunën. Një komunë e tillë ka qenë Gjilani, ka qenë Kamenica, ka qenë komuna e Shtimës, komuna e Podujevës, por ka dhe raste të tjera të komunave që kanë përfituar nga Qeveria e Kosovës dhe projektet që janë implementuar gjithandej vendit e në secilën komunë në Kosovë. Ne kemi pasur tri prioritete kryesore, tri fusha në cilat kemi punuar veçanërisht shumë. Është fusha e arsimit, ajo e shëndetësisë dhe e bujqësisë. Në arsim kemi nisur ndërtimin e shkollës së re të mjekësisë që për 30 vite nuk ka pasur objektin e vet. Kemi ndërtuar 6 çerdhe të reja në krahasim me 4 sa kemi gjetur. Kemi investuar mbi 1 milion euro në renovime të shkollave, rreth 1 milion euro në investimin e shkollës së mesme teknike Mehmet Isai. Kemi pesëfishuar bursat nga rreth 130.000 euro sa ishin në mbi 650.000 në vetëm 4 vite, si dhe kemi mbështetur të gjithë ata që kanë qenë studentë të dalluar, po ashtu edhe përmes Fondit të Ekselencës. Në anën tjetër, kemi mbështetur arsimin dual, duke paguar edhe orët e punës shtesë që kanë bërë nxënësit jashtë shkollës, si dhe kemi paguar edhe sigurimin aksidental për lëndimet në punë. Por shëndetësia ka pasur një prioritet të veçantë, ku përveç ambulantave të reja, pajisjeve, mamografisë, pap testit, kemi angazhuar edhe profesionistë të ri, me ç'rast numri i mjekëve të papunë në Gjilan mund të numërohet në gishtat e një dore, ndërkaq numri i shërbimeve që është shtuar nuk mund të numërohet dot, sepse efekti është i jashtëzakonshëm e kujdesi për shëndetin është shumë më i madh se sa më herët. Dhe me që jemi tek shëndetësia, më lejoni që të falenderoj kryeministrin për investimin në spitalin e qytetit, e veçanërisht në një repart që është shumë specifik në këto zgjedhje, në atë të radiologjisë. Besoj që tash, kundër kandidati jonë, kur ta vizitoj këtë repart, do të bindet që njëmend është mirë, do të bindet që nuk mungon asgjë, e besoj që atëherë do ta jap edhe përgjigjen e duhur, duke menduar pak më gjatë për përgjigje të shpejta. Por le të vazhdojmë edhe njëherë me punët e mira e të mos merremi me të kaluarën e të shkuarën. Në sektorin e bujqësisë kemi mbështetur fermerët me një mbështetje rekorde të paparë ndonjëherë më herët, duke ofruar rreth 3.5 milion euro mbështetje për fermerët e komunës tonë, duke implementuar me dhjetra projekte, një pjesë e madhe prej tyre projekte të reja që nuk janë bërë asnjëherë më parë, si dhe duke siguruar që secili prej tyre, pra prej fermerëve, do të mund të përfitojë atë që i duhet, ndërkaq ne duke u siguruar që asgjë nuk do të keqpërdoret ose nuk do të shkojë në duar të gabuara. Përveç mbështetjes së qeverisë që kanë marrë fermerët tanë për subvencionimin e qumështit dhe për rritjen e jashtëzakonshme të çmimit të qumështit në litër në nivel vendi, Ne jemi siguruar që të mbështesim fermerët tanë fillimisht me 8 cent në litër si subvencion, e më pas edhe me 10 cent në vitin e fundit, mbështetje të cilën do ta vazhdojmë edhe në mandatin që po vije. Por nuk kanë qenë vetëm këto fusha në cilat kemi punuar shumë, kemi ndërtuar 8 parqe të reja dhe edhe 4 të tjera janë në proces e sipër, kemi mbështetur kulturën, rinin dhe sportin pa krahasimisht më shumë se sa më herët, kur në vitin 2021 kemi marrë mandatin, kemi gjetë 75.000 euro mbështetje për sektorin e kulturës, rinisë dhe sportit, ndërkaq në vitin 2025, pra të fundit, kemi ndarë plot 500.000 euro mbështetje për këtë sektor, që është shifër rekorde në krahasim me të kaluarën. Dhe në fushën e infrastrukturës kemi implementuar qindra projekte tashmë të përfunduara në fshatra dhe lagje të qytetit, duke mos e harruar asnjë vendbanim, asnjë lokalitet, asnjë fshat dhe asnjë lagje të qytetit tonë. Por përveç këtyre projekteve në cilat po punojmë, tashmë kemi nisur plot 11 projekte, kontrata të nënshkruara dhe në cilat po punohet, që kapin vlerën e rreth 80 milion eurove dhe shumica prej tyre falë mbështetjes së qeverisë së Kosovës dhe kryeministit Albin Kurti, që Gjilanin që është plot dinjitet i ka kthyer vëmendjen e duhur dhe meritore nga qeveria qendrore. Projektet e tilla Projektet e tilla në të cilat po punojmë fillojnë me stacionin e autobusëve, me qendrën e kulturës në lagjen Dardania, me rrugën Hamdi Kurteshi, qëndrimin ditor për të moshuarit, kuzhinën humanitare dhe bujtinën për student, renovimin e tërësishëm të sallës së sportit, shkollën e re të mjekësisë, banimin e përballueshëm dhe social, impiantin e ujrave të zeza, projektin Flow, stadiumin, si dhe së fundmi edhe bulevardin e qytetit, një projekt prej 18 milion euro investim, si projekti më i madh kapital në histori të qytetit. Dhe e ardhmja do të jetë pra një kantier punimesh të cilat do të përfundojnë edhe sipas afateve të nënshkruara brenda 2 vite e gjysmë të mandatit tonë të dytë. Ndërkaq në mandatin e dytë tashmë kemi përgatitur një program për qeverisje bashkë me mekanizmat tonë profesional brenda vetëvendosjes në Gjilan, por sigurisht duke qenë që jemi edhe komuna model për organizimin e dëgjimeve publike dhe të kontakteve me qytetarë, kemi marrë shumë edhe nga kërkesat qytetare që vijnë si burimi drejt për drejt i nevojave të qytetarëve, duke u bazuar në tri shtylla kryesore për mandatin e dytë. E para është qytet i zhvilluar, në të cilin synojmë të përfundojmë projektet e përmendura tashmë, si dhe të vazhdojmë me rindërtimin e unazës së vjetër të qytetit, për të cilën pas 26 viteve po bëhet edhe shpronësimi, si dhe do të fillojmë edhe ndërtimin e unazës së jashtme, për të cilën po ashtu qeveria e Kosovës tashmë është duke bërë shpronësimin e tokave. E përfundimisht do të ndërtojmë edhe zonën industriale ose parkun e biznesit, një hapësirë prej 150 hektarëve tokë, tërësisht komunale, pa nevojë shpronësimi edhe me investime nga qeveria e Kosovës, që do t'i shërbej investimeve, zhvillimit e mirëqenies. Ndërkaq në shtyllën e dytë të programit tonë për qeverisje, do të punojmë për një komunë për të gjithë, në të cilën do të synojmë të vazhdojmë politikat tona sociale dhe projektet e tilla që tregojnë për kujdesje për të gjitha kategoritë shoqërore, duke filluar nga shtesat për fëmijët, investimet në shkolla, mbështetjen për student, programet që kanë për synim financimin e bizneseve të reja, start-up dhe financimin e grave në biznes, e më pas edhe mbështetjen për pagesën e qirasë që tashmë e kemi bërë, po ashtu mbështetjen me bana si dhe kontrollat sistematike të rregullta për pensionistët dhe për të moshuarit. Ndërkohë që do të ndërtojmë edhe shtëpinë e re për gratë e mbijetuara të dhunës në familje, për të krijuar kushte moderne për të ofruar shërbime të mira dhe për të treguar edhe kujdesin institucional për këtë kategori kaq të ndjeshme të shoqërisë dhe të qytetit tonë. Por e gjithë kjo nuk do të mund të bëhej pa punën e palodhshme tuajën e tonën në këto 3 muaj fushat që kemi bërë për zgjedhjet lokale të vitit 2025. Tashmë e dini që për një rezultat shumë të ngushtë kemi hyrë në raundin e dytë dhe kjo mua personalisht po besoj që as aktivistëve qendrës tonë nuk e ka krijuar komoditetin e qëndrimit me duar në xhepa, siç thonin dikur politikanët që fitonin me një siguri të plotë e më pas humnin, por na ka bërë që të përvilim mëngët e të punojmë edhe më shumë se sa më herët. Kemi filluar tashmë në javën e tretë të fushatës tonë elektorale, ku po takojmë me qindra e mijëra qytetarë, po takojmë votues e mbështetës të partive tjera politike, po na bashkohen qytetarët e të gjithë ata që kanë besimin në programin tonë për qeverisje, në vizionin tonë për Gjilanin, por edhe në punën tonë që kemi bërë në të kaluarën. Prandaj, të dashur qytetarë, më lejoni që t'ju rikujtoj edhe një herë se të dielën numërimi i votave fillon nga zero. Nuk fillojmë nga 22.000, por fillojmë nga zero dhe kutitë do të jenë të zbrazëta. Prandaj na duhet edhe një herë, siç kemi bërë deri më datën 12 tetor, të kontaktojmë të gjithë ata që na kanë mbështetur në raundin e parë dhe të sigurohemi që të gjithë do të jenë prezente, do të marrin pjesë në zgjedhje të dielën. Dhe pasi t'i kryejmë këta me një shpejtësi të madhe, me telefone, me takime fizike shpejt e shpejt, duhet t'i kthehemi më pas atyre që nuk kanë dalur të votojnë, si dhe së fundmi edhe mbështetësve të partive tjera politike, e unë nga këtu e shfrytëzoj rastin që t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Gjilanit, pa dallim përkatësie politike e subjekti politik, që të votojnë për të ardhmen e tyre, që të votojnë për programin për qeverisje që tashmë ka filluar së zbatuari, dhe të votojnë për ata që janë dëshmuar se punojnë mirë e ndershëm dhe se punojnë për të mirën e qytetit e jo për veten apo për grupet e klanet e caktuara që përfitojnë. Pra, janë dy rrugë si alternativa për ne deri të dielën e pas të dielës. E para është rruga e së kaluarës, cilës besoj që nuk do t'i kthehet askush, ndërkaq alternativa tjetër e vetmja dhe më e duhura është ajo drejt së ardhmës, drejt Gjilanit të së ardhmës, drejt Gjilanit që e duam dhe drejt Gjilanit që do ta transformojmë tërësisht e plotësisht në mandatin e dytë. Ju falemnderit shumë e mirupafshim në festën e fitores.